Oi, Nona Luquia! Oi, Nona Luquia! Urdot, ke që nana? E, mos ke pare një ti të kaloj të njësin kanë grëvish makinën? Jo, minon, s'kam pa gjo, nana! Oi, Nona Bedrije! Oi, Nona Bedrije! Urdo! Mos ke pare një të kaloj të njësin kanë grëvish makinën, pas pa i gjese ku që ka bo? Valahi, jo, s'kam pa gjo, nana! Edhe kjo s'pa sa pare? Oi, Nona Qomile! Oi, Nona Qomile! Qun, që do? Mas ke pa në njit, kaloj të njit, jesim kanë gërvish makinë, pas pa jesë e kushoa. E, unë kam e në këpun të bia, kam e në këpun e jatë e makinës. Jo, jo, s'kam pa e gjo, nana. As ti s'pa se pa, he? Jo, jo. Qa janë të plakat keqe e kësho bërja? Kur vi me në njone që e full shpit, në jasme të ke ka morë vesh gjikë këtë unit. Ku gërvish në makinën, nuk e shafës një. Hajde mere vesh të këtë punë. Plakat, spiu me.